Ne kemi 35 vjet që s'ka ndryshuar asgjë. Dhe në momentin që ti thua, e qa është, po shkputen fare unë nga ta, dhe krijon diçka të re, fiton edhe mbështetjen e qytetarëve, simpatinë e qytetarëve, thonë jo, po thon pritani se ti je i paprovuar. Po pikërisht jam i paprovuar, se këta që provove, s'të dhanë asgjë, por s'të dhanë pronën tënde. Është si të thuash tani, ditu të zgjedhësh midis të vjetrës dhe një të vjetre tjetër. Po, po ku kemi të re, ne pse do provojmë prapë të vjetra? Ne të vjetrën e provuam dy herë. Pse duhet të zgjedhin shqiptarët midis të vjetrës dhe të vjetrës? Kur mund të zgjedhin midis të vjetrës dhe të res? Duhet të ngulim këmbë dhe atë që ne jemi bindur që s'ka më, nuk duhet vazhdojmë me të vjetrën. Po burra tani ta bëjmë realitet. Zgjedhjet e para për ne si parti janë zgjedhje shumë të rëndësishme, sepse për herë të parë ne mund të çojmë në parlament një grup deputetësh që realisht do bëjnë interesin e qytetarëve, jo interesin e tyre personal, siç kanë bërë të tjerët, pasi të tregojmë dhe ta meritojmë mbështetjen dhe atyre të tjerëve që s'kan patur besim, do bëjmë opozitë brenda në parlament dhe ju ta shikoni, ajo që kam bërë unë këto 8 vjet në opozitë vetëm, nuk do jetë gjë fare në krahasim me çfarë do bëjmë kur të kemi një grup parlamentar brenda parlamentit të ardhshëm.